që me bukur, ta shojmë tani këngëtarët që a do të dinë edhe të imitojnë. Përveç imitimit, do tjetë edhe garusi cili do të shofë bashkëtarën e tisë qëfar imitimi po bënë. Okay. Kjo loj i ka 10 pikë, gjësejt janë 20 foto, i keni 2 minuta në dispozicion, ndërsa ekipi i parë është Tituset. Nga me dojnë hajë. Gjithë natë parë ty. Gjithë jëtë parë deri sa të barazim të rezultatit. Ta nga dy të kallojnë në Ryva. Jo dy imitoni, Ryva është aje që duhet të gjej fotografi. Gati jim edhe për Sider Raves, gjeje personajin. Ariani dhe Alba Trinti do të imitojnë. Ryva është aje cila do të gjej personajin. Jeni gati? Do të mundohem, do të mundohem. Gati jemi, publiku është gati, le të filloj gara. 2 minuta i keni në dispozicion. Kjo loj ka 10 pik. Hece. Ka filluar pra... Kaloj. Koa prej 2 minutave, kalojmë në fotografin tjetër. A mu i me fulli edhe që ka u kona? Po, veç e më në imus jatër. Që unë grit flamurin Beograd, bashkë me Ismail Qemali. Kush u konë personajit tjetër? Kush u konë kush? Personajit tjetër që unë grit flamurin me Ismail Qemalin, Beograd. Skëndërbio? Jo. E konë një fotografin që shtu. Kaloj. Me plis. Shkone një fotografin tjetër. O prap më shkel, as në bërë. A me ndri që pakic? Një e sakë. Hajde. Kaloje. Mi gjasheq? Vedat, bravo, vedat i stupte. Hale, tjede. Kalo. Ty të sakta. Kalo. Hidhe në balde një një një. Shpet të sope? Hale, tje kaloje. Që i të sakta? MC Kresha? Kalo. Për pak, ja për mërën një emrin. Ja për mërën një emrin. Gjohu i shqiptonë. Gjohu i shqiptonë. Një minute, 7-18 sekunda kanë shkuar. Unë si president i Shqipëris. E Sali Berisha? Një si djeli, një si hono. Meta? 7-18 sekunda dhe në fund. Qfar konge ka kje? Kaloje. Qfar konge? E me një tjetër. Rejdi, krije dhe për... E, nojzi! E, nojzi! Kaloje! 20 sekundat e në fërë! Kaloje! Kaloje! Qka ka tre, qka ka tre... Së në ka tali është? Nëm të sakta, 10 sekundat e fundit! Kaloje, mitrovit! E, vëneti, marikona! 10 të sakta, 3, 2, 1 dhe merë fund që s'ka... E, Qipri, këpani e Kosovës... Ka përfunduar kua... Mosë fërë! Mosë fërë! Duar Prokitje, më e përzamur ka publiku! Ok! Shqy friz me kozo! Si prezident e shqipnista një kozovet! 10 të qëlluara për ekipin e kuq? 10 fotografi të qëlluara. Edhe 11 në Ryva e diti, por nga qeshët së mundi me pa. I kukua. Ta shojnë tani ekipin e kaltër. Ekipi kaltër në rrë, a do të arrinë 10 fotografi t'i gjeni. Ti me invitu. Ekipi kaltër, do të gjithë për të vituar pikët e para. Ose hajt. Ma mirë, ti me invitu. Përden. Ok. Gramosi duhet t'a gjej personajin, dërsa imitator. Adelina dhe Artoni, vetëm pak nga ona tjetër, edhe ti Adelin. Jem gati edhe për lojen e të kaltërteve. Tani ta shohim se sa fotografi ti gjej Gramosi, Gramos për qëndrim. Letë filloj gara. Ja, fotografia e parë ka filluar 2 minuta. Jo, next. Kalo, fotografi. Kalo e këtë fotografi, e dyta. Hece. Treta. Oshtë. A shumë më ngejës. Dytonës. Kalo. Litori ma i mirë në botë. Mesi. Kalo. Êshtë të tëna... Ngare, kemi femën, është? Ngare, kemi femën. Po, hëtë. Rima, gajtonë.
Mare kemi mashkull është. Albatrosi. Tashi. Ty të shëlluar apo trienes? 3. E koni kohë me si. I'm taking back my love. I'm taking back my love. Bring my bell. Bring my hero. Oh, dhe. Hero. Kalo. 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 Next tjetër. Kalo. 55 sekunda. Emisionin. Është pa flok. Kalo. Kalo e dhe kalo. Kalo e. Ko një kome, ko dhe gjinë, ko... Komandant... është Logina. Komandant, të është... 1 minutë të 10 sekunda, ka kaluar. Litori Shqiptar që... Gjordan Shaqiri. Kalo. 4 fotografi. 4 të qëlluar është kërë të tjetra. 1 minutë të sekunda. Alban Shkënderaj. Kalo. 60 pa... 60 pa? Ermal, Atomur e Mamoqi. Bravo. Kalo. 5 të qëlluara. E ka... Me syza emision e Shqipëris. Universiteti ABë është i ti. Kalo, kalo. Kalo e. Jezë të sekunda dhe fundi. Në të kjoja që ka njerën e kalunë që thash ka ongë shumë. Kua, ro. Lojme që jemë. Kalo, kalo. Kalo këto. Kushin? Edhe... Next. 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, dhe ka më kërë. Amanire maturan me lënë atë artista. 5 të qëlluara për ekipin e kajtët apo 6 të nisë? 6 të ishin, por gjithë së shishin të ekipin kështë që ishin gjithë. Kitore për ekipin e kështë.